lërat Super Mario u rikthehen përsëri dhe kësaj herë me Mario Party Superstar, e cila na sjell një larmishmëri të madhe mini lërash në formën e lojës mos u nxe nga gjenerata të ndryshme të Nintendo. Edhe pse është një party game, sa argëtuese është Mario Party Superstar se çfarë na sjell kjo lojë, kjo ngjelet për t'u parë në këtë Game On Review. Nëse jeni një lojtar i cili ka provuar seritë më parshme të Mario Party, atëherë Superstars ju kthen në të kaluarën me 5 tabela klasike dhe një numër tepër të madh mini lojrash për të luajtur nga Nintendo 64 në GameCube dhe më shumë. Për ata që nuk i ka rënë rasti ta provojnë ose ta njohin, Mario Party është një lojë turn-based e ngjashme me stilin e lojës mos u nxe që pothuajse të gjithë ju e njihni. Në Mario Party, 4 lojtarë garojnë kundër njëri tjetrit për të mbledhur sa më shumë moneda dhe stars duke konkurruar në mini lojra ose vende të ndryshme të tabeles që ju japin shpërblime qoftë për mirë ose për keq. Pasi nisni lojën, ju do të zgjidhni karakteret që dëshironi t'ju përfaqësojnë, si Mario, Luigi, Wario, Yoshi, Peach, Rosalina dhe më shumë. Ju gjithashtu mund të ndryshoni vështirësinë e lojës, ndihma gjatë mini lojrave, sa turne doni që loja të zgjasë dhe gjithashtu të shtoni AI për të luajtur kundër jush. Sa herë që të nisni lojën, ju do të pyeteni nëse jeni të familiarizuar me lojrat Mario Party, duke ju ofruar një shpjegim të mirë sa herë jeni të paqartë. Një ndër problematikat kryesore e cila mund të shihet është se asgjë nuk është e parashikuar dhe çdo gjë është e mundur të ndodhë. Këto fillojnë që prej hedhjes së zarit, ku mund të bjerë një numër që ju prish punë dhe deri tek kurthet që kundërshtarët tuaj kanë ngritur kundër jush, duke ju bërë që të humni monedha ose yje. Por gjithashtu, këto gjëra mund të ju japin një avantazh vërtet të madh. Fatmirësisht, një pjesë e madhe e minigames bazohen në aftësitë tuaja për ta kuptuar dhe mësuar shpejt se si luhet Mario Party. Loja do t'ju zgjidhet në mënyrë rastësore një ndër afërsisht 100 mini lojrat e ndryshme që Mario Party Superstars ka. Ato variojnë që prej atyre ku secili luan për vete deri tek ato 2v2 ose 1v3, duke arritur larmishmërinë e lojës. Dhe kjo lojë nuk ka një finish, ju do të rrotulloheni rreth e rrobull hartës me qëllimin për të mbledhur sa më shumë monedha dhe yje derisa turnet të mbarojnë. Dhe nëse keni ngelur mbrapa ose nëse nuk keni patur fat, loja përpiqet që t'ju ndihmojë duke arritur shpërblimet ose ndëshkimet. Gjithashtu në fund të lojës, lojtarët që kanë fituar më shumë në mini lojra, kanë postuar më shumë dëshkime dhe më shumë do të shpërblehen me yje. Shumë njerëzve nuk i pëlqen ky aspekt i Mario Party, por mendoj se e bën ato perfekt. Ky element ju vendos në tension deri në fund të lojës duke e shtuar akoma edhe më shumë argëtimin tuaj. Grafikat janë goxha të mira duke marrë parasysh që po e luani në Nintendo Switch dhe sidomos nëse e keni të lidhur me një televizor. Problemi që hasëm ishte fakti se nëse po e luani lojën në një televizor le të themi 32 inch, gameplay do të duket sikur e keni bërë zoom. Një ndër problemet kryesore që hasëm ishte menuja e ngatruar dhe pak e çuditshme dhe skenat kinematike të cilat ndihen goxha të ngadalta, shumicën e kohës duke ulur tensionin dhe emocionet që krijohen teksa luani. Dhe nëse po luani me AI, ai është shpesh herë destinuar për t'ju prishur punë dhe duket sikur qëllimi i tij vetëm është që t'ju shkaktojë shumë probleme. Gjithashtu ndonjëherë muzika ishte pak e bezdishme në varësi të mini lojrave që binin, por shumicën e kohës ishte okay dhe përshtatet me situatën ose mini lojën që binte. Për ta përmbledhur, Mario Party Superstars është një lojë e shkëlqyer për t'i luajtur me miqtë tuaj duke ju emocionuar shpesh. Por problemet si pamundësia për ta parashikuar shpërblimet dhe ndëshkimet dhe më shumë ja ulin argëtimin duke e bërë shpesh herë që të humni interesin. Gjithashtu ju rekomandojmë ta luani me miq për një eksperiencë më të mirë ose të provoni mini lojrat e ndryshme që loja ka të cilat janë goxha argëtuese. Vlerësimi ynë është 7.4 nga 10. Dhe kështu i vjen fundi kësaj review-e. Ne duam falenderojmë distributorët rajonal të cilët na e bën të mundur Mario Party Superstars. Sigurohuni të bëni like nëse ju pëlqeu kjo video, gjithashtu shtyni butonin e notifications dhe atë të subscribe në mënyrë që të arrijmë 4K. Unë jam Fationi, ne do të shihemi në një video tjetër të Game On Albania dhe deri atëherë, Game On.